Valla ble jam bo këtë rruga ka që më zvet, ha? Kërkush nuk veti. Nuk thash bërë kështu më zvet, po tha më të jam bo këtë rrug me gro pa katastrof. Haj bre se bëmë atë mirë. Ka dal mësukut. Ka dal që në kolion. Ka dal mësukut. Sham të gut bre, sham të gut shaki. Le mu të vëziti shakiti. Që stacioni, nale ka dole. Nale që të zmi. Fa dole për bashkuj se mirë, hajtë se kur ka dole. Me qëtë autobus, ka dal. Që se hajtë dikush, në stacion, në. Hajtë, zalë. Ka dal. Që dhe bjene mom? Zdja ju pi bane e sa njeri. Dresh pa qitë pas. Pas pa du me t'pa ty e qyqe. A mirë qyqe. Mirë. Ka dal se u tu është. Jepi. Ka dal. Që të dojë gjomav, që të dojë gjomav? Ka dal. Qëllë, serën, që të sotë. Hajde, Luke. Hullu. Mos pëtë vret klima pak që të ju, Hajde. Ka dal, që zebrat. O, klashon! A kumpira jetë vëzita? Ma si ta. A kumpira jetë vëzita? Jok, pa që të më zebrat i kanë me kalu qërët. Masë në valan, zvanë më përzi. Hadi ka dole. O, di ato le shkën për esti, hec, li. A, po. Së paske pos fajo, da, ha? Oha. Ba, bre, ne, këshu. Kumerët. Pasha zrot i grah një mirë, a mërdvesh. Mës ma njës një autobusin me tura, se se që qërës ka hybra i shtatë zonë, se që. Sa autobusin ju tja? Ka dole. Hadi hol. Ka dal. Ma valoj pëndo këtë thema. Kun? Ti kam pëve që këmë thyrë në rajt. Ja bre këthy kartierin. Valoj se ti ka ta mishtak. Ma më më vasa për nam. E ju atja? Hadi duke kështu, ka dal. E ti ta se ishtalimin e mua të së kryje pas këtë drejtë që ta. Kaj pa më dur një mos në, shka me botash. A një mirë. Mirë. A jë shkëllë. E ku na je? E nënës e babës. A ti, aje Selvia? Moje Selvije, oj noje, oja me nënës e babës. Qe bezoni pak që sa se ma mje që ke kërë? Ko kam le, oja me se bobe shon Shell pak me qesë që ke kohë me... U mjallë që edhe pak, ku do është me shku edhe manaj Kur du shkëro? A, dikush për bileta qëtë? Që auto dikush për bileta i qyqe? Kjo vesh pak qenë në zonë njerë? Gëm Kë kanë zonë, hajt? A një shkolla të kona? Jo, në autobus jam. Kështë në autobus, pedi, veç a bet për pilqen kështë këke. Gëm, e kam një dollë të mëtërës. Shëm është i mirë, shëm. E tha, shapët e si shkon kesh më dojnë mu po një herë, pëse ja, për dhe në fati duke djetë. Për jashtë të buti. Oj, Luke. Ja gjujt i holla. Pasha, zot i mjetë që im gëm, jetë që kam gjallë të mëtërës. Aduja, Luke. Më falë, bërëm, falë, poshtë, jetë që kam gjallë të mëtërës, veç majmë bëllin atë tonë atë mirë familjarës, veç ajna ka kalu, kënaj ka gosë ti. Shëm i mirë, i urë, i madhë, i zot
Shpinjë katër të kalë gëmë lukën. Amësimi? Qa me të guën, gëmë. Tot, kujë! E klashor, e i lirë! Pash të fëllë t'i kësh! Pash me të fëllë t'i kësh, gëmë. Mëtërëm, viherë ki me posë, ma mërë menë se t'i qysh, apo beshën me mjetë e pota, me dollë ma vë në aftëbus, zotë i zare ka di qita kona me ty, qyshëm qiti me saba, me saba. Bravi i kërë për muziken! Qefer, bravi të kërë! Ani. Që kesh të tronë ty? Jep se këm gjallë të mëtërë, sa pëtën, veç për të kalëzaj drejt. Nuk ka gjallë të mëtërë, nuk ka gjallë të mëtërë, nuk ka gjallë të mëtërë. O te, këllëshore, nuk ka, është për të kalëzaj si familje, në gëmërë shurë, ben loke, loke, në gëmërë. Janë shumë të mirë, janë shumë të mirë, janë si familje, ma shporet mirë. Shko, kësë për të ti, dil një herë, dil kalja me ta, shihë një herë, unës për të guti ty, tjere e këke. Edhe po pëlqen që ka këtë qysh, adin të vëdi kë ke urtë, kë ke qëllë me se femlimi së djenë prish krejti, be, bile të rethi që te, e. Fale, a banë qëto bileta? Pa, ëne. Hajde. Unë pasha zotin e në mëslivret, je se tash për bosh nuse jona sot, dhe? Jo, moj. Ja, jesë për për mire, që dy, unë edhe kje. Jo se tash për bosh nuse jona. Duhet dhe hamburgera. Kushtë të pakujti? Kjo ploka. Bravo! A dollëm të sejmë pak në aftërbës është përdu me këqyra atin me këtyje. Se njesër martërës, a përten e të qysh, se nga gratë kej din me këty, për t'kallëzaj, bilin jo këty pikati ty të sëtë në kështë. Rak tak tak, dhe raboni rak tak tak. Hej, a me anollë për shqipa sa t'jelë sëmë? Nale, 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 se s'ko këpëtim, nale. Kumre për anollë për ashtë! Bader, bader, gaj e atë bushit, let jesë në konë. Bader, bader në alma këtë. Na falë, që e pjoka. Ullë, shka meri, shpe shka meri, nim suhe, gjdo bander me nolë, gjdo sacjen me nolë. Marë dhëtë një ordene, dhe lebre pak se në myti kryu të ma bosh ishte. Ka falë. E, që kështë të tomë? Unë e pëta manu në të, veç pak, pëta manu në telefoni ty. Hajde që ujni. Ane mori muze, se pak mështë të këtina, këtë bërë! Qumë përnë të sësirë, qumë përnë të sësirë! Tu e ruse e... Hajde hallë, hajde hallë, hajde hallë, hajde hallë! Pak mështë të këtë me shqipë, shqipë me nëmë! Tak, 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 kusha! Tak, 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 me mguhe muhe, me mguhe... Piko, shpejtë, në shumët? Me mguhe muhe. Me e qatë numër telefonit për ta shkryu dikën, i të më nasoj mëtës, ta koni me djallin këdush, dashën rrug, dashën, shkani në hëtë helmës të shekër kësh. Oj, Luke, nalu, bre? Me nalë jam, dhe shëferit... A me nalë? A me nalë? Ja, ja, mund të nalë që bekë. Grahi, bre, ta haun dreshi kryu të pëm haun, bre. Grahi. Së ta nërkozin, duke. Aja është i ri, djalli, vallo, që ta shi ka mush në në mëhet. Ti edhe kështë këkeri? Oj, Luke, unë jam e martume, kom fmi. Nale që ta të bësë? Nale aftëbusin? Ungull ljokja, ungull! Nale aftëbusin! Ungull ljokja, kur ungull ljokja, jes kini ti qa? Nale aftëbusin! Nale aftëbusin! Ti e martu me kifmi? Po. Edhe une dere që ta është të hongër palidhje? Po të së mblesha as me folë. Porët e biljetës, porët e biljetës të paguva? Porët e biljetës, ti ka sërës, këtej porët e biljetës, këtej, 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 këtej. Hajde porët e biljetës, porët e biljetës. Qa është të, qile dherën? Qa është të qile? Për jashtë! Ik, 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 ik! Hajde dhe të përjoshta, përjoshta! Qu përjoshta? Qile këtonë, qile këtë dherë, qile? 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 Qo vëllonë, përjoshta! Qo ki mërë qo bonën? E martu me me fmi? Përna shkjede, Johan, përna shkjede.